Dilema u hoq Të hënën në seancën e jarë zakonçme të kuvendit të Kosovës, projekt ligjim bindarjet bugjetore për vitin 2021, me shumë gjazë do t'i marë votat e nevojshme për miratim. Numrat pritet t'i siguroj Partia Demokratike e Kosovës. Ushtruesi dhe tyre së kryetarit këti subjekti opozitarën, në Verhojaj, tha se votën e japin me që nuk duan të ketë krizë financiare në vend. Ne nuk duan që mjekët, mësimë dënësit, zyrtarët shtetërorë në pranverën e hershme të mbesin papaga. Pavarësisht kësaj, Kryeministri Avdulla Hoti u ka bërë thirje të gjithë deputetve që ta mbështesin ligjin për bugjetin, nga i cili varet krejtësisht edhe a i rëmë këmbjes ekonomike, që po ashtu kishte kaluar në kuvend me ndihmën e PDK-s. Votimi i këti ligjit siguron stabilitet financiar në pjesën e partë të vitit të ardhëshëm, kur të hyrat buxhetore janë të pakta. Votimi i këtij ligji mundson mbështetjen për punëtorët e papunë dhe për bizneset që janë në vështirësi financiare për shkak të pandemisë. Shefi i qeverisë para seancës se ka një pun edhe me zëvendësin e ti. Driton Selmana i tha klanit për mes telefonit se do të konsultuat me hotin nëse do të marrë piesa po jo në seancë. shkak se prezenca e ti mund të ashtu e levizjen vetë vendosje të blokoj punën si kur të premë në 18 të djetorit. Një Partia më e madhe opozitare të djelen nuk i ka dhenë përgjigje televizionit nëse do të avotoj bugjetin, por më herët nga kës subjekt kanë deklaruar se nuk do të përkrahin pikën e dytë të rendit të sëhënës për ratifikimin e marveshjeve ndërkomtare për të cilat nevojiten 80 vota.